Mish përshëndetje, bashkë të të mësojmë fjallën bazë në gjuhën italiane, të cilat do të na duen kur shkojmë mjë shtetit, pra në Itali. Fillojmë. Come stai? Si je? Come ti chiami? Si të quajnë? Mi chiamo Daniel, mi quajnë Daniel. Oggi, sot, sto stanca, jam e lodhur. Ieri, die, colazione, është mëngjesi që hahet pra. Cena është darka, si vakt. Cosa stai facendo? Çfarë po bën? Cosa stai facendo? Prego, të lutem. Prego. Auguri, urime. Auguri, urime. Io penso di te. Të mendoj ty, po mendoj për ty. Dove si trova il supermercato? Ku ndodhet supermarketi? Giro a destra o sinistra, ktheu djathtas ose majtas. Grazie, faleminderit. Vai dritto, shko drejt, ose ec drejt. Poi, më pas, pastaj, poi. C'è il pane in frigo, a ka buk në frigorifer. Comunque, megjithatë, mi piace molto, më pëlqen shumë, mi piace. Ho mal di testa, kam dhimbje koke, testa është koka. Ju falenderoj që më ndoqët, këto ishin fjalët bazë, ndërkohë ne do të shihemi në video të tjera, të cilat do të mësoj fjalët edhe më të thjeshta, por që janë shumë të domosdoshme për ju që do të shkoni në Itali. Faleminderit që më ndoqët, juftoj që të bëni like dhe subscribe.